Kryeministri Edi Rama do të thrasë një tryezë me presidentin e Republikës dhe kryetarin e opozitës për të gjetur gjuhën e përbashkët për çështjen e integrimit në Bashkimin Evropian. Rama thotë se të gjitha palët duhet të flasin në një zë në Bruksel. Presidenti Meta thotë se është ekstra ligjor vendimi i qeverisë për t'i kaluar Bashkisë së Tiranës truallin e teatrit kombëtar, por Kryebashkiaku Velia e përgjigjet se teatri i ri do të ndërtohet dhe se kundërshtarët nuk kanë më alibi, ndërsa Basha e quan vendim kriminal. 6 raste të reja me koronavirus u identifikua në 24 orët e fundit në Tiranë dhe në Krujë. Ministria e Shëndetësisë thotë se janë shëruar tashmë 70% të prekurve, vijon të ulet numri të shtruarve në spital dhe pacientëve në terapi intensive. Shteti do të garantojë 40% të shumës së kredisë që do të jepet për kapital pune për bizneset e prekura nga Covid-19. Në një draft të siguruar nga TV Klan, thuhet se nuk do të jepet më shumë se $2 milion apo 25% e xhiros vjetore. Nuk ka ende një datë zyrtare për rifillimin e aktiviteteve futbollistike, por në një takim të përfaqësuesve të federatës me Ministrinë e Shëndetësisë u përcaktuan sot kriteret për rikthimin në fushë. Për futbollistët do të ketë kontrolle, por jo tampon. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në TV Klan. Jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30. Do të jemi me informacionet më kryesore për këtë të shtunë dhe do ta nisim me politikë. Kryeministri Edi Rama tha se do të thrasë një tryezë me presidentin e Republikës dhe kryetarin e opozitës në mënyrë që të gjendet gjuha e përbashkët në lidhje me integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Rama tha se në Bruksel të gjitha palët duhet të flasin në një zë. Në ditën e Europës, kryeministri Edi Rama ka zbuluar emrin e të përzgjedhurit si krye negociator pas zyrtarizimit të çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian. Një personalitet pa të sharë besoj, edhe pse nuk ka hezituar të kritikoj edhe qeverinë tonë në një moment caktuar, ambasadori Zef Mazi do të jetë krye negociatori. Por si pjesë të përgatitjeve për konferencën ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian, Edi Rama ka planifikuar dhe një takim me të gjithë palët politike në Tiranë, përfshirë presidentin dhe kreun e opozitës. Gjithsesi pritet qëndrimi i tyre. Qëllimi, thot Rama, është uniteti kombëtar për këtë çështje të jetë i dukshëm dhe në sytë e Brukselit. Dhe ne jemi shumë të interesuar, shumë të angazhuar, shumë të mirë vullnetshëm për të ulur në një tryezë të gjerë me presidentin e Republikës, me kryetarin e opozitës, me të gjitha aktorët e tjerë ku shprehim vullnetin e përbashkët, natyrisht secili duke bërë detyrat e veta për të dhënë mesazh të fortë uniteti kombëtar në këtë proces. Në krah të ambasadorit Luigi Soreka, Edi Rama veç falënderimeve për mbështetjen që po jep Bashkimi Evropian për përballimin e situatës si për Covid-19 dhe tërmetin e 26 nëntorit, ju jep përgjigje dhe akuzave për menaxhimin e fondeve të BE-s. Paratë vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian sapo kanë nisur të disbursohen dhe janë të monitoruara rreptësisht nga vetë Bashkimi Evropian. Nuk janë para që vinë me valixhe dhe ndahen me xheliset imagjinare. Veç parave të lëvruara tashmë, ambasadori Soreka detajon dhe mbështetjen financiare që pritet vijë në gjysmën e dytë të vitit. 45 milion euro të tjera do të jenë gati në korrik për mbrojtjen sociale për pjesën më të cënueshme të shoqërisë. Bashkimi Evropian ka vendosur 480 milion euro për huamarrje, do të jenë të disponueshme në fillim të korrikut. Do të ketë edhe një plan ekonomik të investimeve në 6 mujorin e dytë të vitit për rimëkëmbjen, transportin, energjinë dhe infrastrukturën. Kryeministri foli dhe për vështirësitë e vendimarrjes për hapjen e turizmit. Gjithsesi, ai është besim plot se përgjegjësiria qytetare nuk do ta kthejë situatën në pikën zero për t'u rikthyer masave të izolimit në rast të shtimit të numrave të prekurve. Presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta, ka reaguar pas vendimit të qeverisë për të kaluar në pronësi të Bashkisë së Tiranës truallin e teatrit kombëtar. Meta thotë se kjo është një procedurë ekstraligjore dhe se duhet të pritet vendimi i gjykatës kushtetuese. Qeveria ka vendosur që ta kalojë pronësinë e truallit të teatrit kombëtar nga Ministria e Kulturës tek Bashkia e Tiranës. Vendimi i Këshillit Ministrave i martë të premten e 8 majit është publikuar në fletoren zyrtare.
Aty specifikohet se trualli do të përdoret për ndërtimin e një teatri të ri dhe se Bashkisë së Tiranës i ndalohet të ndryshojë këtë destinacion apo t'ua jap në përdorim të tretëve. Por presidenti i Republikës Ilir Meta e vlerëson si një procedurë ekstraligjore vendimin e Këshillit të Ministrave, që tani më e kalon përgjegjësinë vetëm te Bashkia e Tiranës për të prishur godinën e teatrit kombëtar. Ky vendim i dieshëm i qeverisë me të drejtë ka krijuar një reagim të fortë qytetar, pasi veç të tjera shmerret në një kohë kur vendi po i nënshtrohet gjendjes së fatkeqësisë natyrore dhe masave kufizuese të lirisë së qarkullimit, si dhe në një moment kur pikërisht kjo çështje ndodhet për shqyrtim në gjykatën kushtetuese që prej 3 vitesh nuk është funksionale. Meta i kujton mazhorancës se duhet pritur më parë vendimi kushtetuesës. Në këtë proces gjyqësor që duhet të shqyrtohet është palë si Këshilli i Ministrave, Bashkia e Tiranë dhe Ministria e Kulturës e të tjera. Ndaj marrja e një vendimi të tillë në këtë moment rëndon pozitën antikushtetuese të veprimtarisë shtetërore ndaj këtij objekti me rëndësi kombëtare. Apeli i Metës për qeverinë dhe Bashkinë e Tiranës është të marrë parasysh se çdo hap për shëmbjen e teatrit do të ishte në dhunim të kushtetutës. Në ditën e Europës, i bejthirja e autoriteteve shtetërore se çdo veprim apo vendim për të cënuar godinat e teatrit kombëtar është jashtë çdo logjike të funksionimit të shtetit të së drejtës dhe sundimit të ligjit në Shqipëri dhe do të dhunonte në mënyrë kriminale rendin kushtetues në kundërshtim të plotë dhe me interesin publik dhe kombëtar. Përmes një tjetër postimi, kreu i shtetit ka kërcënuar se nëse nuk do të ketë asnjë tërheqje nga mazhoranca, ai do t'i drejtohet sërish gjykatës kushtetuese për një tjetër padi, jo vetëm për shpalljen antikushtetues të ligjit special, por dhe të kësaj VKM-je. Këto replika duket se rindesin përplasjen mes mazhorancës dhe presidentit, pikërisht kur mendoi se mes tyre ishte vendosur paqe, edhe pse e brisht. Presidentit i ka kthyer përgjigje kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia, i cili thotë se kryeqyteti do të ketë patjetër një teatër të ri. Velia i thotë se tashmë godina e re nuk do të ndërtohet me paratë e privatit, por të shtetit, dhe se kundërshtarët nuk kanë më asnjë alibi. Tirana do të ketë patjetër një teatër të ri. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i tha se nuk do të ketë asnjë tërheqje pas nga ky projekt. Ka amfiteatër të ri dhe do ketë dhe teatër të ri. Kështu që për këtë nuk ka asnjë dyshim. Minimalisht, nëse edhe presidenti i Republikës apo dhe kushdo tjetër është realisht i interesuar, mos i lër kostumet, zërin, të gjitha sendet me vlerë, t'i haj miu dhe mola dhe minimalisht jep ani teatrit institucion. Teatri nuk është ndërtesa, është institucioni. Velia sqaroi se projekti i ri i teatrit do realizohet me një kredi sovrane ku garant do të jetë qeveria. Akuzat i konsideroi të pabaza, ndërsa për kritikët tha se nuk kanë më alibi. Por e shoh që merakun e kanë ke godina. Dhe unë e kuptoj kur e kishin merakun se do e bënte privati. Po tani që do e bëj shteti, po tani që do e bëj publiku. Ju ra alibia. Ka ngelur një pakic të gjithë ushtar të një partie të lodhur, të cilët thonë hipsët vrava, zbritësët vrava. Pra keq kur e bën privati, keq kur e bën shteti. Do të thotë që s'pas kanë alibi. Një thirrje ja drejtoi edhe kreut të shtetit që kërkon të pritet gjykata kushtetuese. I them presidentit, rri me kushtetutën, nuk je brigadier komunale, mungesa gjykatës kushtetuese ka aq lidhje me teatrin sa mund të ketë lidhje me demokracinë, Partia Demokratike, që s'ka pik lidhje. Vazhdon plakun mere dhe çuni gjumash që e kanë majt peng dhe s'kan përfituar kur zgjedhje. Shkojnë nga disfat në disfat, por ky është problemi i tyre. Presidenti ka një zgjedhje sot. O do bëhet me Robert Ndrenikën, o do bëhet me Lul Bashën, i cili kërkon një skend të radhës dhe një rol të radhës në një teatër të radhës për të fituar në një plaçk të radhës. Sipas Veliajt, projekti i ri i teatrit gëzon mbështetjen e të gjithë komunitetit të artistëve. Për vendimin e qeverisë për të kaluar në pronësi të Bashkisë së Tiranës truallin e teatrit kombëtar, ka reaguar edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në një bashkëbisedim me gazetarët, ai tha se kjo është një vjedhje për të pastruar paratë e drogës. Afer korruptive e cilësoi Lulzim Basha kalimin e truallit të teatrit kombëtar në pronësi të Bashkisë së Tiranës. Për kreun e opozitës pas këtij vendimi fshihet një tjetër krim, ai i pastrimit të parave të drogës përmes mafjes së ndërtimit në kryeqytet. Një qeveri pa absolutisht asnjë plan. Në kulmin e kësaj krize, brenda natës, marrin vendimin dhe botojnë fletore zyrtare për të grabitur teatrin kombëtar. Duke ia dhënë Bashkisë Tiranës, që është lavatriçe e parave të pistat të drogës, ku kryebetonieri bashkë me Edi Ramën po zaptojnë çdo shesh të lirë për të betonizuar çdo hapësirë që ka mbetur në Tiranë. Basha tha se është shqetësuese situata ekonomike. Kryeministrin Rama akuzoi se po e çon vendin drejt një krize të thellë. Kemi humbur vetëm sipas tatimeve mbi 60.000 vende pune. Thesari shënonte një shumë në total 41.5 milion euro. Për 3 milion shqiptar me TVSH ka dhënë më shumë kilometra unaz oligarkëve tek Unaza e Re.
Jo të pakta kanë qenë denoncimet e Selis Blu për tenderat e dhënë nga Ministria e Shëndetësisë, duke i kërkuar kësaj të fundit transparencë dhe spakut të nisë hetimet. Në bashkëbisedimin me gazetarët, Basha aludoi për zjarrvënie të qëllimshme në një prej drejtorive të kësaj ministrie. Kanë zjarrin katën e katërt të zyra prokurimeve e Ministrisë së Shëndetësisë. Arsyeja kryesore pse Edi Rama nuk publikon siç e ka për detyrë është sepse po manipulohen dhënat. Si duket se ka ndalë dot sepse ky është një test për jetë a vdekje për spakun. Të refuzojnë çdo formë presioni apo joshje nga Angela Gaci, Taulant Balla, Ulsi Manja dhe korrierët e tjerë të Edi Ramës. Basha tha se përballë kësaj situate, kryeministri Rama duhet të zgjedh ose të çojë vendin drejt një rotacioni politik përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, ose në të kundërt do të përballet me qytetarët. Qeveria ka gati projekt ligjin për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Rama thot se drafti ka marrë konsulencë të huaj, por nga ana tjetër Lulzim Basha deklaron se kështu do të blihen zgjedhjet. Qeveria ka në përfundim draftin që mundëson legalizimin e kultivimit të kanabisit për përdorim mjekësor. Kryeministri Edi Rama deklaron se për të është marrë dhe opinionin ndërkombëtarëve. Ne nuk bëjmë asnjëherë një punë pa konsultuar me ekspertë brëndas vendaset huaj dhe ekspertë huaj të nivelit më të lartë. Kështu edhe në këtë dhe për të draft kemi konsultuar ekspertë huaj, ekspertanët, ne nuk kemi ardhur këtu të shpikim asgjë, kemi ardhur këtu të mësojmë sa më shumë nga tjerët dhe të adaptojmë mësimet tona nga tjerët në kushtet e Shqipërisë. Por Lulzim Basha më herët në konferencën për shtyp e vlerësoi këtë hap të qeverisë si kanabizimin e vendit për të blerë zgjedhjet. Bllokimi apo manipulimi i procesit zgjedhor, për cilin është investuar personalisht para 6 javësh duke kërkuar legalizimin e kanabisit dhe për cilin ka nisur bashkë me kuponën e lartë socialiste dhe kuponën e banditëve të Partisë Socialiste procesin e kanabizimit në gjithë vendin. Dhe për cilin janë informuar shumë mirë dhe janë ndjeni edhe partnerët tanë ndërkombëtarë. Nëse ligji do të miratohet, Shqipëria do të jetë vendi i dytë në rajon pas Maqedonisë së Veriut që legalizon kultivimin e kanabisit. Gjashtë raste të reja me COVID-19 janë identifikuar në 24 orët e fundit në Tiranë dhe Krujë. Ministria e Shëndetësisë thotë se tashmë 70% të prekurve janë shëruar. Shqipëria shënon përqindjen më të ulët të rasteve pozitiv me COVID-19 ndaj totalit të testimeve për 24 orë, ku janë regjistruar vetëm 6 raste të reja. Janë testuar 224 qytetarë të dyshuar si të prekur me COVID-19. Sot është përqindja më e ulët e pozitivitetit ndaj totalit të testimeve me vetëm 2,67%. Në 24 orët e fundit ka rezultuar pozitiv 6 qytetarë, përkatësisht 3 raste në Tiranë dhe 3 raste në Krujë, ndërsa të shëruar janë raportuar 7 qytetarë. 2 muaj nga pandemia, numri të shtruarve në spital shënon vetëm 29 pacientë dhe vetëm 4 janë në terapi intensive, nga 5 që ishin. Gjatë ditëve të fundit, kemi një përmirësim të situatës edhe në spitale. Aktualisht në të 2 spitalet COVID, në spitalin infektiv dhe spitalin Shefqet Ndroqi, janë të shtruar 29 pacientë dhe vetëm 4 prej tyre janë në terapi intensive. Numri të prekurve me COVID në vendin tonë ka arritur në 856, por 70% e tyre janë shëruar. Tirana, Kruja dhe Shkodra ka numrin më të lartë të personave aktiv me COVID. Që nga fillimi i epidemisë dhe deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në të gjithë vendin 856 qytetarë. Prej tyre 627 qytetarë ose mbi 70% janë tashmë të shëruar. Në të gjithë vendin aktualisht janë 198 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në rrethet Tiranë, Krujë, Shkodër, Fier dhe Kamës. Fatmirësisht, prej 2 javësh në vend nuk është regjistruar asnjë humbje jete nga COVID-19. Në pjesën më të madhe të globit ka nisur lehtësimi i masave shtrënguese kundër COVID-19, por në Gjermani një qytet i është rikthyer atyre pasi zbuluan 151 persona të infektuar në një fabrik mishi. Hapja e disa parqeve të mëdha dhe vënia në dispozicion e disa rrugëve të automjeteve për këmbësorët dhe përdoruesit e biçikletave ishin disa prej masave lehtësuese të kësaj fundjavë në Madrid. Këmbësorët dhe përdoruesit e biçikletave dolën për të shëtitur, duke ruajtur masat e distancimit social në 29 rrugë të kryeqytetit spanjoll,
të cilat autoritetet lokale u avun në dispozicion duke ndaluar qarkullimin e automjeteve. Më herët u hapën disa prej parqeve të mëdha të qytetit, të cilat ishin mbyllur prej shpërthimit të pandemisë. Megjithatë, drejtuesit e Bashkisë së Madridit dhe Barcelonës thanë se nuk do të ecin me ritmet e vendeve të tjera europiane që po përshpejtojnë lehtësimin e masave bllokuese. Baret dhe restorantet për momentin do të qëndrojnë të mbyllura, ndërsa janë lejuar vizita të kufizuarat në objektet e kultit. Kina ka arritur derisa të hapë edhe kinemat dhe palestrat, por teksa në shumë vende të botës masat bllokuese për frenimin e përhapjes së COVID-19 po lehtësohen ndjeshëm, në rajonin federal të Rinit Verior të Vestfalis në Gjermani masat bllokuese janë rikthyer. Kështu ka ndodhur në qytetin me 100.000 banor të Kostfeldit. 151 persona rezultuan të infektuar në një fabrik mishi me 1200 punonjës. Autoritetet lokale urdhëruan rikthimin e masave bllokuese përkundër vendimit të qeverisë Merkel, deri në përfundimin e kryerjes së një testimi masiv që do të përcaktojë dhe izolojë personat e tjerë të infektuar prej tyre. Ndërsa në Francë, sondazhet tregojnë se 60% e qytetarëve janë kundër lehtësimit të masave pasi kanë frikë se ato mund të jenë të parakohshme. Shteti do të garantojë 40% të shumës së kredisë që do të jepet për kapital pune për bizneset e prekura nga COVID-19. Në një draft të vendimit të siguruar nga televizioni Klan, thuhet se do të jepet më shumë se nuk do të jepet më shumë se $2 milion apo 25% e xhiros vjetore. Garancia e dytë sovrane për $150 milion do të garantojë kredit për kapital pune për të gjithë bizneset e prekura nga kriza e COVID-19, por duke mbajtur si prioritet 3 sektor: turizmin, fasonët dhe manufakturën. Qeveria nuk ka miratuar ende vendimin që bën të zbatueshëm këtë skem, por televizioni Klan ka mësuar se vendimi do të kalojë javën tjetër, ndërsa ka siguruar një draft të tij. Të gjithë bizneset të cilët do të kërkojnë të kenë financim nuk do t'u aprovohet më shumë se $2 milion kredi e në asnjë rast jo më shumë se 25% e xhiros vjetore të vitit 2019. Ndryshe nga skema e parë ku shteti përmes fondit $100 milion siguronte kredim për paga duke kushtëzuar për bankat një interes të ulët, në rastin e huas për likuiditet, Ministria e Financave dhe Ekonomisë do të garantojë vetëm 40% të linjës së kredisë. Pisa tjetër e riskut do të ndahet mes bankës dhe biznesit. Bankës i linde drejta po ashtu që të kërkojë kolateral për pjesën e kredisë që ajo financon, por në asnjë rast kolaterali nuk do të kërkohet për shumën që merr përsipër garancia sovrane. Bizneset që do të financohen duhet të mos rezultojnë në listën e kreditorëve të këqinj, të mos kenë patur vështirësi paguese përpara shkurtit të këtij viti dhe të mos kenë detyrime tatimore të cilat datojnë para muajit shkurt të këtij viti. Bankat kanë të drejtë që të shqyrtojnë kërkesat e tyre brenda 2 muajve, ndërsa në rastin kur huamarrësi nuk paguan kredin për 180 ditë, ato do të vjelin 40% të shumës nga fondi i garancisë sovrane. Më shumë se gjysma e atyre që përfitojnë shumën prej 40.000 lekësh, ndihmë financiare kjo që jepet nga qeveria në kuadër të pandemisë COVID-19 nuk kanë arritur ta marrin atë akoma. Drejtoria e tatimeve u bën thirrje bizneseve të aplikojnë për pagat e punonjësve të tyre. Janë më shumë se gjysma e punonjësve në sektorin privat të cilët nuk kanë përfituar ende ndihmën financiare prej 40.000 lekësh, e cila mundsohet nga paketa e dytë e qeverisë. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka njoftuar të gjithë subjektet private që të kryejnë aplikimin në mënyrë që punonjësit e tyre të marrin pagën në këtë situatë të vështirë për shkak të pandemisë së COVID-19. Tatimet thonë se janë në total 13.571 subjekte, të cilët nuk kanë plotësuar kërkesën, ndërsa ka publikuar edhe listën me niptet identifikuese të tyre. Vetë kryeministri Edi Rama paralajmëroi në fillim të javës miratimin e një akti i cili do të vendoste gjoba për kompanitë që nuk do të aplikonin për marrjen e ndihmës për punonjësit, por me sa duket as kjo thirrje nuk ka funksionuar. Deri tani kanë marrë ndihmë nga paketa e dytë afro 86.000 punonjës, ndërsa në total qeveria parashikon që përfitues të jenë 176.000. Rreth gjysma e tyre nuk e kanë marrë ende ndihmën, një pjesë për shkak të procesit të verifikimit e një pjesë tjetër për shkak se administratori i kompanisë nuk e ka bërë aplikimin. Nga paketa e zgjeruar përfitojnë të gjithë të punësuarit në biznesin e vogël me xhiro deri në 14 milion lekë në vit, pavarësisht nëse kanë qenë apo jo të mbyllur gjatë pandemisë, me përjashtim të industrisë ushqimore dhe farmaceutike. Punonjësit në sektorin e turizmit të pushuarit nga puna deri në datën 10 prill në bizneset e mëdha dhe bizneset e mëdha, të cilët janë mbyllur me urdhër të Ministrisë së Shëndetësisë. Moti mirë me diell ka bërë që sot shumë qytetarë të frekuentojnë rrugët dhe parqe të ndryshme në qytete. Orët e para të mëngjesit
kanë qenë për pensionistët, të cilët ju kanë lënë radhën më pas fëmijëve në moshën 14 vjeç. Rrugët dhe sheshet e kryeqytetit janë populluar me qytetarë prej orëve të para të mëngjesit të kësaj të shtune. Moti i mirë dhe koha me diell ka favorizuar pensionistët që të shijojnë natyrën deri në orën 9:30, aq sa ç'është dhe e lejuar. Më pas, shëtitjet dhe liridaljen e kanë shijuar prindrit me fëmijë në moshën deri 14 vjeç. Dita e shtunë ka rikthyer dhe plazhin e Durrësit. Qytetarët e Durrësit duket se kanë qenë më të privilegjuarit, pasi lejen për të shëtitur e kanë shfrytëzuar për të shijuar Bregdetin. Ndërkohë, Bashkia e Durrësit ka nisur përgatitjet për sezonin turistik, duke nisur pastrimin e vijës bregdetare. Policia e Tiranës ka shoqëruar më shumë se 10 persona të cilët po protestonin mesditën e sotme në sheshin Skënderbej për prishjen e teatrit kombëtar, por edhe për masat e marra nga qeveria kundër përhapjes së koronavirusit. Të ndaluarit janë shprehur kundër ndryshimeve në kodin penal. Protesta shoqëruar me tensione mes pjesëmarrësve dhe punonjësve të policisë, të cilët kanë ndërhyrë pasi në bazë të aktit normativ në këtë periudhë tubimet cilësohen të palishme. Mbretëresha Elizabeti është drejtuar me një fjalim mjaft të veçantë popullit të saj, të cilin e inkurajon që të përballojë me sukses pandeminë dhe pasojat e saj. Ajo ka hequr paralele me luftën kundër nazistëve në luftën e dytë botërore. 75 vjetorin e fitores ndaj Gjermanisë naziste në luftën e dytë botërore, Mbretëresha e Britanisë së Madhe shfrytëzoi për të inkurajuar britanikët në luftën tashmë të quajtur të tretë kundër Covid-19. Ajo tha se ishte krenare për mënyrën se si njerëzit ishin përgjigjur pandemisë. Kur shoh vendin ton sot dhe shoh se çfarë jemi të gatshëm të bëjmë për të mbrojtur dhe mbështetur njëri tjetrin, unë them me krenari se ne jemi akoma një komb, të cilin ata ushtar trima dhe marinar do të admironin edhe sot. Elizabeta ka cituar mesazhin domethënës së asaj kohe, simboli i qëndresës dhe ecjes përpara pavarësisht vështirësive. Në fillim pamja duke e errët, fundi i largët, rezultati pa sigurt, por asnjëherë mos u dorëzo dhe kurrë mos u dëshpëro. Monarkja 94 vjeçare mbajti fjalimin e të njëjtën orë me fjalimin e fitores para kombit që mbajti babai i saj 75 vite më parë. Gjatë festimeve të Britanisë më 8 maj 1945, Elizabeta dhe motra e saj e ndjer Margaret ju bashkuan celebrimeve jashtë pallatit Buckingham dhe besohet se kjo ka qenë e para herë dhe e vetme që ajo ka qenë në mesin e një publiku të panjohur. Ekspertët italian thonë se pasojat e infektimit nga Covid-19 janë zbutur në Itali. Sipas tyre, pacientët të cilët paraqiten me simptoma nuk kanë probleme të rënda në rrugët e frymarrjes, por ata nuk arrin të shpjegojnë se çfarë ka ndodhur me virusin. Koronavirusi duket se ka ndryshuar dhe pasojat në shëndetin e njeriut nga infektimi prej tij po zbuten. Konstatimi vjen nga drejtori i Institutit Kërkimor mbi Farmakologji në Rom, Giuseppe Remuzzi, në një intervistë për mediat italiane. Të sëmurët janë krejtësisht të ndryshëm nga ata të 3 apo 4 javëve më parë. Vijon të bjerë numri i të shtruarve në terapinë intensive, por edhe në sallat e zakonshme në spitale. Më parë vinin në urgjencë 80 persona me vështirësi tepër të rënduar të frymarrjes. Sot na vjen 10 dhe 8 prej tyre i dërgojmë shumë shpejt në shtëpi. Situata sipas tij ka ndryshuar në mënyrë drastike, jo vetëm në veri të Italisë ku ishte vatra e nxehtë e koronavirusit, por në të gjithë vendin. Në intervista ai shprehet se nuk e ka idenë se çfarë ka ndodhur me Covid-19, por sipas tij është e qartë që tashmë ndodhemi përballë një sëmundjeje që ndryshon shumë nga ajo që shkaktoi krizë në sistemin shëndetësor italian. Arsyet mund të jenë të ndryshme, duke nisur nga mutacioni që mund të ketë pësuar virusi e deri tek forcimi i imunitetit të popullatës. Për këtë mund të kenë ndikuar edhe ilaçet e ndryshme të përdorura për kurimin e pacientëve në spitale. Në një studim paraprak të publikuar pak ditë më parë, një grup shkencëtarësh amerikano-britanik thanë se kishin zbuluar 200 mutacione të ndryshme të Covid-19 dhe se një variant më ngjitës po përhapej gjithnjë më shumë. Megjithatë, shkencëtarët e kanë të pamundur për momentin të bëjnë parashikime nëse Covid-19 do të rikthehet më i fortë apo më i dobët. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al.
video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Analistët në Kosovë thonë se letra që kryeministri në detyrë Albin Kurti i ka dërguar zëvendës presidentit amerikan Mike Pence është një tentativë e tij për të rregulluar marrëdhëniet me Washingtonin. Ndjekim Blerta Dalloshi Berisha. Përpjekje dëshpëruese të kryeministrit në detyrë Albin Kurti për të rindërtuar raportet me një pjesë të administratës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës e konsiderojnë analistët letrën që Kurti ja ka dërguar zëvendës presidentit amerikan. Analisti politik Rahman Pasharizi thotë se përpjekjet për këtë lloj komunikimi gjysmëzyrtar shpërfaqin mentalitetin tipik ballkanik. Sipas tij, një përpjekje e tillë e Kurtit është e dëmshme edhe për imazhin e Kosovës. Janë përpjekje dëshpëruese të zotit Kurti, po edhe të lojtarëve të tjerë të skenës politike të Kosovës që të gjejnë alat brenda administratës amerikane, duke shpresuar gjithnjë që administrata amerikane i ngjet administratës së Kosovës, gjë që nuk është e vërtet fare. Për njohësin e rrethanave politike Fatan Abdullahu, letra e Kurtit është jo e zakonshme në diplomaci. Është letër jo e zakonshme në diplomacinë, në përgjithësi, sigurisht jo e zakonshme për diplomacinë kosovare, sepse anashkalon hierarkinë diplomatike në vend se të bashkëpunoj zoti Kurti me zotin Grenell në mënyrë të vazhdueshme permanente për çështjet vitale për fatin e Kosovës. Në këtë letër kryeministri në detyrë Kurti është ankuar zëvendës presidentit Mike Pence se i dërguari special i Trumpit Richard Grenell është keq informuar nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Blerta Dalloshi Berisha, TVKlan Prishtinë. Ndërkohë në Maqedoninë e Veriut, autoritetet shëndetësore janë të shqetësuara për atë që po ndodh në Tetov pasi po shënohet një shtim i rasteve të prekur me COVID-19. Autoritetet shëndetësore në Maqedoninë e Veriut ka njoftuar për 36 raste të reja me COVID-19, 12 prej tyre janë në rajonin e Tetovës. Kjo ka bërë që përfaqësues të qeverisë dhe Institutit të Shëndetit Publik të mbajnë një takim të jashtëzakonshëm në spitalin e Tetovës për të parë nga afër situatën aktuale. Qytetarët edhe një herë të jenë të vëmendshëm në implementimin e gjitha rekomandimeve individuale që i kanë. Por edhe ne të bëjmë gjithçka që është e nevojshme që sistemi të jetë funksional për të identifikuar gjitha klasterët dhe për të ndërmarrë masat e nevojshme për të shëruar ato. Krerët e shtetit u kanë bërë thirrje bashkësive fetare në Maqedoninë e Veriut që të respektojnë rekomandimet e autoriteteve e të mos lejojnë tubime masive. Zëvendës kryeministri Osmani megjithatë thotë se qëndrimi i bashkësisë fetare islam është i prerë. Xhamit do të hapen më 12 maj. Ne biseduam më shumë se cilat duhet të jenë masat për të mbrojtur shëndetin e njerëzve në kushte të faljeve kolektive dhe këtu u dakorduam që sot dhe nesër unë bashkë me përfaqësuesin, me sekretarin e Bashkisë Fetare Islame dhe përfaqësues nga Komisioni për Smundje Ngjitëse të përgatisim një listë të masave. Në Maqedoninë e Veriut numri i rasteve aktive është 419, gjë që ka detyruar autoritetet të bëjnë plane për lehtësimin e masave. Një 63 vjeçare serbe është trajtuar me sukses në spitalin amerikan pasi pësoi një goditje në tru. Rasti ka marrë edhe vëmendjen e mediave serbe. Gazeta serbe Blic ndalet në Tiranë në stafin e spitalit amerikan 3. Bëhet fjalë për trajtimin me sukses të një 63 vjeçareje serbe, e cila pësoi goditje në tru gjatë muajit prill. Jelena, mjekja anesteziste serbe dhe bashkëshorti i saj ishin me pushime në Sarand, kur vendi ynë ndodhej në izolim në kushtet e pandemisë. Në datë 15 prill, Jelena pëson një goditje në tru dhe transportohet me urgjencë drejt spitalit amerikan 3, ku ndodhet qendra e strok, qendra më e specializuar në rajon për trajtimin e goditjeve në tru. Mjekët e spitalit amerikan i vinë në ndihmë pacientes dhe rasti i vështirë pasqyrohet edhe në mediat serbe. On the 15th of April. Në 15 prill bashkëshortja ime pëson një goditje në tru. Transportohet në spitalin e Sarandës dhe që atje e sjellin në spitalin amerikan 3. E çfarë mund të them përveç se janë të shkëlqyer, doktorët, infermierët, stafi i gjithë u kujdes edhe për mua, pasi më rezervuar një dhomë brenda ambienteve të spitalit ku unë mund të qëndroja.
Doja të falenderoja menaxherin e spitalit për mikpritjen dhe gjithë punën e bërë me sukses në drejtim të bashkëshortes time, e cila tashmë është në gjendje të mirë shëndetësore. Në qendrën e strok në Spitalin Amerikan 3 janë trajtuar me sukses edhe qytetar grek, ukrainas dhe francez, përveç atyre vendas, pasi kjo është qendra më e specializuar në rajon për goditjet në tru. Për një periudhë rreth 1 vjeçare, Spitali Amerikan 3 ofron një shërbim unikal kombëtar, që është shërbimi i stroke unit. Në rastin e zonjës, me qenë se transporti ishte bërë në kohë rekord për në spitalin tonë, pas certifikimit dhe vendosjes së diagnozës u kry procedura që është embolizim i një aneurizme intrakraniale. Procedura shkoi pa probleme, kujdesi ishte maksimal. 3 javë mbas ndërhyrjes, Jelena largohet nga Spitali Amerikan drejt Serbisë në gjendje të stabilizuar. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne.